Kjo ka qenë festa në taborin e Kosovës disa qaste pasi liridon kalenderi, arriti që të ketë rezultatin më të mirë në historinë e autosporteve të Kosovës në garën malore të FIAS. Në aktivitetin e mbajtur në Braga të Portugalisë, liridon kalenderi arriti që të zë vendin e dytë, rezultati më i mirë ndonjëherë në autosportin e Kosovës në arenën ndërkombëtare. We have another of our Evos. This is Liridon Kalendri. Sorry, Kalendari from Kosovo. Liridon Kalendari, pavarësisht që nuk arriti që të ketë paraqitje të mirë qysh në garën e parë, në vizitën e tij të fundit, ai i theu të gjitha parashikimet. Kalendari arriti që të ndalë kronometrin në 1 minutë, 25 sekonda, 68 të mitat, duke mbetur fare pranë vendit të parë. Në fakt, kalenderin me vendin e parë ndan vetëm 370 të mitat larg suksesit që do të ishte akoma më befasi. Me tregu drejtën në fillim, para se me ortu e kumprit, po mandej mas provave edhe ditës sot me në gjirën e dytë i hupa shpresat komplet. Se diçka nuk më isha më ambientu, a problemi këtë i shkon të atë dhe frymja gomave, domthonë ato nuk e kemi fry gomat sa duhet, edhe nuk më isha më ambientu domthonë me automjet, më shitke, te mose, mandej hupa shpresat, kesh i gjashtë kesh, po në gjirën e fundit vendosa, edhe domthonë e përmirësum çat gabim, as ndrum setup të kjerit, as kur gjë, veç i frym gomat, domthonë sa barç ashtu duhet, edhe shkova në maksimum. Ndëgjëm, kësa i radhe kanë ndru kategorit, dhe mojnë është me performance faktor, edhe shumë ishin konkurencë edhe disa Peugeot, të modeleve treja, se në kohën e fundit dhe mojnë kanë qenë shumë konkurencë, ta Mitsubisha që i përvozitim na, po ta është ndru në kategorit edhe për atë arsye dhe mojnë edhe ke fështirë me marrë këtë vend dytë. Po, unë e shpeshe kom se, Kosovart apo Kosovaret na kemi talent për këtë sport, edhe veç herave tjera, kështu si federatë, si ekip, do të përgatitemi më pak më mirë në përgjithësi, edhe më mërmene do të korin fitore, dhe më në jove që në po edhe kolegë tjerë, më në pa dyshim që mund me marë, me fitur në podium pa tjetër. Second place with the Mitsubishi Evo 9, Liridon Kalendari! Pavarësisht kushteve të vështira, mungesës e infrastrukturës dhe specifikave tjera që i ka autosporti, Liridon Kalendari tregoi se me vullnet mund të arrijet gjithçka. Suksesi i tij historik do të jetë padyshim motivim edhe për gjenerata tjera në garat e autosporteve. Kosova u prezantua në këto gara me 7 garues, 5 prej të cilëve ishin në konkurrencën e meshkujve dhe 2 në atë të femrave.